Welcome to In Good Shape. Mirëseherdit në Fortunier. Sot do të ndiqni një pyetje rreth qëndrimit. Rrethanat që mund të shkaktojnë gumë në kurrizë. Një dozë energjie, cilin mëngjes mund ta cilësoni si të mirë. Dhe dhimbje therse, mënyrat më të mira për të trajtuar një dhimbje koke që është serioze. Unë do t'jem prezentuesi juaj për sot, Dr. Karsten Lekuta. Njerëzit që kanë dhimbje kronike të kokës, zakonisht nuk merren seriozisht me të, sidomos gratë, sepse ato e përdorin të shqetësim si një justifikim për të çlodhur. Sot, ne dimë që dhimbjet e kokës përbëjnë një çrregullim në mirëfunksionimin neurologjik. Për këtë, do të flasim me Dr. Uwe Reuter, këtu në Charité në Berlin. Mirë se erdhët në formë të mirë. Trajtimi i dhimbjeve të kokës te pacientët është një fushë emocionuese, sepse sot dhimbjet e kokës janë të sofistikuara dhe ekzistojnë mundësi që t'i ndihmojnë pacientët. Ka disa lloje të dhimbjes së kokës. Ekspertët dallojnë 180 lloje. Disa pacientë kanë ndjesinë sikur po i godet një çekiç, të tjerë sikur po i depërton kokën një trapano. Për këtë arsye, gjetja e ekspertit të duhur mund të përbëjë një sfidë. 3 milion njerëz në Gjermani preken çdo ditë nga dhimbja e kokës që është therse, goditëse dhe maramese. Por çfarë janë dhimbjet e kokës në të vërtetë? But what are headaches exactly? Stresi shkakton një lloj qarku të shkurtër në tru. Kimikatet neuropërçuese lirohen dhe shkaktojnë një reaksion inflamator në arterit e trurit ose cipat meningjite. Ka shumë lloje dhimbjesh të kokës, mirëpo migrena është më e keqja. Barbara Lee Dental Sachs vuajti nga migrena për dekada. Kjo pati pasoja negative në jetën e saj. Ndihesha shumë e sëmur dhe në telash. Më ka plonte një ndjenjë dëshpërimi. Disa vite më parë, ajo nisi të shkonte në qendrën për dhimbjet në spitalin e Universitetit Freiburg. Atje, terapia për dhimbjet e kokës fillon me zbulimin e arsyeve të tyre. Një nga arsyet kryesore që është qartësisht e përcaktueshme është stresi, që do të thotë se ekziston një ndjenjë subjektive mbi ngarkesën. Tek femrat mund të ketë ndryshime edhe në balancën hormonale dhe në çrregullimet e gjumit dhe të ushqimit. Shumë nga pacientët i drejtohen ilaçeve, por marrja shumë ilaçeve mund të shkaktojë gjithashtu dhimbje koke. Barbara u përpoq shumë të dilte me migrenën. Medikamentet, homeopatia, shëruesit natural, yoga, trajnime të vetëdijshme, ushtrime të rregullta, erzat, magneziumi, nuk e di. Kam bërë një listë me të gjitha idetë që kam patur për terapinë dhe kam mbushur një faqe të plotë. So, what to do? Çfarë mund të bësh? Një ilaç për dhimbjen e kokës ndonjëherë ose pak faj menteje mund të të ndihmojë nëse ke dhimbje koke të lehtë. Por migrena është diçka komplet tjetër. Migrena ka nevojë për terapi individuale që përfshin uljen e stresit dhe ushtrimet. Në vitet e fundit, doktorët kanë përdorur botoksin për të trajtuar migrenën. Është një hap i mirë në fushën e farmaceutikës që trajton këtë sëmundje të rrallë, por gjëja më e rëndësishme është të ndalosh ilaçet kur i ke përdorur shumë ose të paktën t'i paksosh ato. Është rëndësishme që ata që vuajnë të shkëmbejnë mendimet e tyre. Heinz Postlab ka bashkëthemeluar një grup ku pjesëtarët ndihmojnë njëri tjetrin. Ai vetë nuk ka më dhimbje prej disa vitesh. Asnjë nuk e di çfarë shkaktoi. Në princip nuk më intereson shumë. Nuk po më dhim se të migrena. Tani ndjem shumë mirë. Tendenca për të vuajtur nga migrena duket se është e trashëgueshme. Fëmijët e nipërit të Heinzit vuajnë të gjithë prej saj.
Ne do shpresojmë se një ditë fëmijët e një prit do të kenë më dhimbje koke. Për këtë, do diskutojmë me doktor Uwe Reuter në klinikën Charité në Berlin. Ai drejton klinikën e dhimbjes së kokës. Faleminderit që më pritët sot. Mirëserdhe. Si është e mundur që dikush që vuan prej vitesh nga migrena mund të çohet një ditë dhe nuk ka më dhimbje? Është mos e zakonshme. Në fakt kur pacientët dalin në pension, zakonisht dhe arrin moshën 50-60 vjeç, migrena paksohet. Sa të larta janë shanset që të ndodhë një gjë e tillë? Gati 99%. 99%? Kjo i jep shpresë shumë prej pacientëve që vuajnë me dhimbje koke. Kjo po i jep shpresë të gjithë atyre që vuajnë. Ti je menaxheri një prej pak qendrave të dhimbjes së kokës në Gjermani. Çfarë lloj pacientësh drejtohen tek ty? Në shumicën e rasteve kemi pacientë me migrenë kronike që vuajnë rreth 15 dhimbje migrene në muaj, por kemi edhe migrena normale që do të thotë një atak migrene në muaj. Çfarë bën ti ndryshe nga mjeku i familjes? Pikë së pari ne i kushtojmë kohë pacientit dhe historisë të tij. Bëjmë ekzaminime klinike dhe fizike dhe flasim me pacientin. Kemi disa lloje të dhimbjes. Kemi migrenën, dhimbjet e kokës nga tensioni, dhimbjet e grumbulluara. A ka ndryshim në mënyrën se si trajtoni këto dhimbje? Kemi lloje të ndryshme mjekimesh. Disa raste duhet një psikolog. Raste të tjera ke nevojë për specialitete të ndryshme. Pra nuk jepni vetëm ilaçe, por kryeni një trajtim kompleks apo jo? Po pyesim për shumë gjëra dhe pacientët mund të bëjnë shumë gjëra. Si të ndryshojnë mënyrën e jetesës apo të shtrihen për të fjetur në mënyrë të rregullt. Ka raste kur shumë pacientë me dhimbje koke nuk shkojnë fare tek doktori. Ata shkojnë në farmaci dhe kërkojnë qetësues. A mund të jetë kjo një gjë problematike? Patjetër mund të jetë problematike. Sa më shpesh një pacient merr ilaçe, aq më e lartë mundësia për të kaluar masën e përdorimit të tyre. Çfarë probleme shkakton mbi përdorimi? A shkakton probleme në mëlçi për shembull? Pikë së pari shkakton dhimbje koke dhe e dyta prek organet e tjera të trupit si veshkat dhe mëlçin. Pra mund të marr qetësues dhe ato më japin dhimbje koke. Pikërisht ndodh kur merr ilaçe për dhimbjen e kokës, kur pi aspirin dhe paracetamol më shumë 15 herë në muaj dhe triptan më shumë se 10 herë në muaj. Si mund ta dallojmë ndryshimin e dhimbjes time të kokës dhe dhimbjen që më shkaktohet nga ilaçet? Nuk e dallon dot ndryshimin, por duhet të ndalosh mbi përdorimin e ilaçeve, duke ndaluar së piri të gjitha ilaçet si fillim dhe kështu bën dallimin nëse dhimbja vjen nga çrregullimi apo nga mbi përdorimi i ilaçeve. Si pacient, nga mund ta dalloj që doktori im është i kualifikuar mjaftueshëm për të trajtuar dhimbjen time të kokës? Doktori duhet të pyes të paktën 6 pyetje mbi dhimbjen e kokës, që të zbuloj nëse është një dhimbje nga migrena apo ka çrregullime të tjera. Dhe i duhet të bëj edhe një ekzaminim fizik dhe neurologjik. Cilat janë këto 6 pyetje? Kanë të bëjnë me shpeshtësinë dhe intensitetin e dhimbjes, historinë në familje, simptomat e ndërlidhura si përzierja dhe vjelljet, praninë e fotofobisë dhe mjekimet që po merr. Më shumë fëmijë duket se po preken nga dhimbjet e kokës, edhe me migrenë. Është e vërtet nga pikpamja juaj? Si mund ta trajtosh këtë? Numri i fëmijëve me dhimbje koke është në rritje dhe shkaktari është stresi në botën e sotme. A mundoheni të lehtësoni stresin tek fëmijët apo i jepni edhe atyre ilaçe? Pikë së pari mundohemi të lehtësojmë stresin dhe i shpjegojmë fëmijëve si ta ndërtojnë ditën me momente çlodhjeje dhe të bien të flenë herët çdo natë. Nëse kjo nuk funksionon, atëherë ata kanë nevojë për ilaçe. Është një gjë të trajtosh dhimbjet e kokës dhe një gjë tjetër të mundohesh t'i parandalosh ato. Doktorët janë bërë mjaft të aftë në zgjidhjen e tyre. Kur këto gra të reja u takuan në qendrën spitalore universitare Tübingen, ato kishin se çfarë të flisnin më një herë. Migrena. Ke një ndjesi të lehtë dhimbje, e cila rritet gjithmonë më shumë. Më pas, pi një ilaç dhe mundohesh të shtypësh simptomat, por më vonë ke ndjesinë se dikush po të godet me çekiç në muskuj temporal. Më së shumti kam një ndjesi therë se në njërën anë. Të vjen të biesh murit me kokë. Çdo gjë mban erë të keqe. Edhe aromat e mira të duken të këqija. Ka ndodhur që jam lëshuar në tualet duke vjedhur për 4 apo 5 orë, sepse asnjë qetësues nuk po funksiononte më. Dhe kështu i nxirja ilaçet më njëherë. Në klinikën e spitalit që është specializuar në dhimbjet e kokës, pacientët përshkruajnë në detaje simptomat e tyre.
Si shumë çrregullime bazë të dhimbjeve të kokës, në thelb, migrena është e diagnostifikueshme mbi bazën e informacionit që pacientët na tregojnë. Pacientët testohen plotësisht nga ana neurologjike në mënyrë që të eliminohen sëmundjet e tjera. Mërija e trurit analizohet. Neurologët nuk mundën të identifikojnë asgjë serioze te Carola Bauer. Zonja Bauer, kam lajme të mira për ty. Great, shumë mirë. Terapia e migrenës varet nga ilaçet. Nëse qetësuesit e zakonshëm nuk vinë në dije, triptanët mund të jenë një alternativë. Kjo klasë medikamentesh është zhvilluar posaçërisht për migrenën. Ato mund të merren si sprucë në hund ose injeksione. Në të dyja llojet e medikamenteve specifike dhe jo specifike për trajtimin e migrenës akute, excessive use during the month must be avoided. In both forms of treatment, there's a threat of medication overuse. Ilaçe të merren më shumë se ç'rekomandohen. Shumë pacientë nuk janë në dieni se ilaçet që ata po marrin për të kontrolluar dhimbjet mund të kthehen në shkaktarët e një dhimbje kronike të vazhdueshme. Disa herë në muaj, Julia Valdecker vuante nga migrena të rënda të cilat nuk qetësoheshin as me triptan. Në ato raste shkoja në spital dhe më vinin një injeksion. Asgjë tjetër nuk më ndihmonte. 5 vite më parë, doktorët i sugjeruan që të provonte terapinë profilaktike, marrje ilaçeve për të shmangur atakun nga migrena, një hap që nuk duhet marrë lehtë. Përdorimi i ilaçeve profilaktike do të thotë që të rinj që janë të shëndetshëm duhet të marrin ilaçe çdo ditë për të reduktuar shpeshtësinë e atakut nga migrena. Ky është një vendim serioz që duhet të merret në bisedim me pacientin. Llokuesit e betës, të cilët janë medikamente për zemrën, janë ndër ato ilaçe që përdoren për të shmangur migrenën. Ilaçet kundër epilepsisë mund të përdoren gjithashtu. Këto ilaçe i bllokojnë disa transmitor të posaçëm ose kanalet e ioneve në zonën e trurit dhe ndikojnë në aktivitetin e trurit. Kjo mund të jetë e domosdoshme për epilepsinë dhe për migrenën gjithashtu, sepse që të dyja kanë të bëjnë me mbikarkesën e lidhjeve nervore. Ne dyshojmë që ky është mekanizmi që fshihet pas. Julia vendosi të merrte ilaçe në dozë të lartë kundër epilepsisë 2 herë në ditë. Në fillim, ajo vuajti nga efektet anësore. Duart më ngrinin, më dukej si po më shponin me gjilpëra. Humba rreth 13 kile dhe 2 javët e para ndihesha tmerrsisht e lodhur. Në rastin e saj, po të shkinë të qartë si me anën e profilaksis, shpeshtësia e migrenës u zvogëluar në një nivel që mund të përbalonte, dhe që kura jo vendosi këtë nivel të rinj, ne mund të ulim dozën e ilaçeve dhe më pas të eliminojmë tërësisht. Për dy vitesh, Julia Valdecker nuk i merr ilaçet perandaluese. Tani ajo mund të përdor triptanët për të kontrolluar migrenat e saj, që shkojnë maksimumi 2 në muaj. Në klinikën tuaj ju ofroni edhe trajtime parandaluese të migrenës. Cila është metoda juaj e preferuar? Ekzistojnë dy metoda që përdorim. Janë ilaçet parandaluese dhe tjetra është terapia qetësuese. Këto janë fizioterapia, sportet dhe yoga. Pra, pacientët duhet të jenë aktiv. Është e domosdoshme që pacientët të kontribuojnë në terapi. Përveç ilaçeve dhe medikamenteve që jepni, a ka ndonjë gjë të veçantë që ofroni në klinikën tuaj? Po, për pacientët me migrenë kronike, të cilët vuajnë nga 15 migrena në muaj, përdorim botoksin. Botoksin e njohim nga mjekësia estetike për të hequr rrudhat. Si e përdorni ju këtë për migrenën? Botoksin e injektojmë në ballë, në muskujt temporal dhe në pjesën e poshtme të skallë 31 herë. Kjo, thoni ju, është një terapi që ka rezultate? Ka rezultate. Është shumë mirë se placebo, por nuk e shëron sëmundjen. Shumë nga ilaçet që rekomandoni për të parandaluar migrenën janë nga specialitete të tjera të mjekësisë. Ato përdoren për të kuruar hipertensionin ose depresionin. Si reagojnë pacientët ndaj këtyre fakteve? Pacientëve nuk i pëlqen kjo gjë, sepse këto medikamente nuk janë bërë posaçërisht për sëmundjen e tyre.
E dyta, ato përjetojnë efektet anësore të këtyre ilaçeve si lodhja, përgjumja, plagështia, shtimi në peshë, depresioni. Pra nuk janë medikamente që ato i preferojnë. So it's not their favorite type of medication. Por një metodë e re po duket në horizont. Një terapi e veçantë për të trajtuar migrenat apo jo? Po, kjo është metoda me antitrupa përmes CGRP. CGRP është transmetuesi më i rëndësishëm në trup. Këto antitrupa të shënuara me të gjelbërt ngjiten pas CGRP-s ose receptorëve CGRP dhe ndalojnë mekanizmin që shkakton migrenën. Po efektet anësore të këtij medikamenti, cilat janë? Efektet anësore janë përgjithësi të buta, nuk shkaktojnë shtim në peshë, depresion apo të tjera. Kjo është shumë pritëdhënëse. A përdoret nga doktorët apo neurologët në këtë moment, apo është diçka që mezi e presin për të ardhmen? Shumë gjatë do të futet në treg në mesin e vitit ardhshëm. Shumë pacientë vuajnë nga shumë dhimbje koke gjatë jetës së tyre. Dhe kështu i drejtohen kirurgëve që të presin nervat që përshkojnë fytyrën për t'u lehtësuar. Çfarë mendoni ju për këtë? Nuk ka kuptim sepse migrena është sëmundje e sistemit nervor qendror të trurit. Kështu që operimi nuk bën efekt. Kemi shumë pyetje nga shikuesit. Një pyetje na vjen nga një zotëri nga Argentina. Ai përjeton një dhimbje koke të tmerrshme kur kolitet. A duhet të shqetësohet? Jo, ai nuk duhet të shqetësohet. Kjo dhimbje koke njihet si dhimbje padëmshme e shkaktuar nga kolla. Është një sëmundje lehtë që kurohet me parandalues. Një shikues nga Kameruni dëshiron të di se si mund të ulësh peshtinë e krizave të migrenës. I duhet rregulloj mënyrën e jetesës me terapi qetësuese 3 herë në javë. Të shtrihet për të fjetur në të njëjtën orë çdo ditë dhe të ushqehet në mënyrë të rregullt gjatë ditës. Faleminderit shumë doktor që më pritet. Je i mirëpritur. Nëse keni pyetje për ekspertët tanë, na dërgoni një email. Në një nga programet tona të ardhshme do të merrem me plakët. Nëse janë të vogla mund t'i mjekosh vetë. Por duhet të kesh kujdes për disa gjëra. Nëse keni pyetje për temën, ne i dërgoni në adresën tonë. Fjala kryqëzore është want. Me shumë dëshirë presim korrespondencën tuaj. The keyword is wounds. We love hearing from you. Gunga në kurriz nuk është shumë të rrisë, dhe është gjithashtu e dhimbshme. Ne doktorët e njohim si hiperkifosa, mund të mundohesh ta rregullosh. Por duhet të gjesh arsyet. Këto të treja kanë të njëjtin problem. Shpatullat e tyre janë të gungëzuara përpara dhe shpinat e tyre janë të rrumbullakosura. Ka disa arsye pse. Por në shumë raste, kifoza, siç është quajtur, ndodh nga qëndrimi i keq. Për shumë vite, Karen Wolf vuante nga muskujt e rënd dhe e kishte të pamundur të drejtonte shpinën e sipërme dhe të mesit. Veçqëndrimi ishte problemi i saj. Puna më merrte shumë kohë dhe isha një nënë e vetme. Nuk është e thjeshtë të mbash të gjithë shtëpinë. Isha e zënë si ditën ashtu edhe natën. Mbaja një ngarkesë të rënd mbi shpinë. Ndërkohë që vitet ikën, presioni nisi ta vinte përposht Karinën. Me kalimin e kohës, muskuli krahërorit, pjesa e sipërme e muskulit trapezius dhe muskuli i shpatullës u shkurtuan. Kjo e tërheq komplet shpatullën përpara dhe krijon kurriz të dalë. Njëkohësisht, muskulit e shpinës shtrëngohen dhe muskuli i trapezius të poshtëm lirohet. Ishte një rreth vicios që e bënte të vështirë për Karinën që të dilte. Vetë nuk do t'a kisha vënëre. Njerëzit më thonin, o Zot, të ka dalë kurrizi, duhet të drejtohesh dhe të ngresh kokën, jeta është e mrekullueshme. Erdhi një pikë kur Karina tha mjaft dhe shkoi tek ortopedi. Kjo këtu shpatulla levator dhe kjo sipër është trapeziusi. Doktori shpejt zbuloi arsyen e kurrizit të dalë tek Karin Wolf. Muskujt të dobët dhe një qëndrim i keq. Ajo nuk kishte një sëmundje të fshehtë. Është forcuar shumë. Këtu është një pikë që e shkakton. Në fillim, zbusim muskulin, që është shumë i sforcuar, dhe më pas, aktivizojmë muskujt që janë të dobët. Në një fazë të dytë, pacienti duhet të ndërtojë muskulin e dobësuar.
Shpina e Sabine Woods është e dalë në mënyrë të dukshme. Arsyeja, osteoporosa. Problemi i saj nuk ishte diagnostikuar për disa kohë. Doktori i familjes i dha qetësues. Më së shumti më jepnin ilaçe dhe kur bëhesha shumë keq më jepnin një injeksione. Por edhe ajo nuk të ndihmon për një kohë të gjatë. Problemi u zbulua vetëm pasi ajo u ekzaminua nga specialisti. Sapo kishte mbushur 50 vjeç. Me osteoporozën, masa e kockës humbet me një shpejtësi më të lartë, duke ulur densitetin e saj. Kockat bëhen të dobta dhe poroze. Imazhet e MRI-s nga shpina e Sabinës tregojnë që osteoporoza tashmë ka shkaktuar shumë dëmtime. Mund të vërejmë këtu vertebrën e krahërorit të shtrënguar, dhe këtu shohim një sër fraktura. Nuk ma kishte marr mendja. Matet nga densiteti kockor i Sabinës tregojnë një nivel të ulët dhe kockat e saj janë shumë të prishta. Shkaktar janë mangësia e kalciumit dhe vitaminës D. Trupi i merr vitaminat dhe mineralet që i nevojiten nga kockat dhe fatkeqësisht ato bëhen poroze. Vitamina D, kalciumi dhe ilaçet e osteoporozës përdoren për të niveluar densitetin e kockës. Për të ndihmuar në shërimin e frakturave, vishet një korse. Këtë e bën për të hequr trysnin nga shpina dhe për të përmirësuar qëndrimin. Përveç qëndrimit të keq të osteoporozës, ka edhe një çrregullim tjetër që mund të shkaktojë një gung në shpinë. Ingjër shpanë, vuan nga një sëmundje e rrallë reumatizmale, spondiliti ankiloz. Nëse e rasti ingjërit nuk do të ishte diagnostifikuar në kohë, ajo mund të kishte një gungëzim të theksuar në kurriz. Gungëzimi ndodh pasi sëmundja ka qenë e pranishme prej disa vitesh. Gunga është faza e fundit në një farë mënyre. Në fillim ka fryrje dhe dhimbje, por për sa i përket funksionit, nuk është e dalueshme. Në rastin e spondilitit ankiloz, sistemi imunitar i trupit është i çorientuar. Qelizat mbrojtëse sulmojnë kyçet. Muskujt dhe tendinat lidhse fryhen. Inflamacioni i dhimbshëm mund të shpërndahet në shpinë dhe mund të shkaktojë kockëzim ekstrem. Këto janë treguesit tipik. E kisha shumë dhimbje shpine, veçanërisht në mëngjes, por edhe në darkë. Ishte aq e keqe që me zi rrotullohesha. Në mëngjes ndjeja një tendosje të pazakont. Dhimbja e shpinës në mëngjes është një tregues i rëndësishëm për sëmundjen. Testet e gjakut dhe inflamacionet që mund të shihen nëpërmjet MRI-s pohojnë diagnozën. Kjo do të thotë që po përballemi me reumatizën e shpinës dhe mund të trajtohet me ilaçe. Me ilaçe moderne mund të blokojmë inflamacionin e shpinës totalisht, e kështu të gjitha kufizimet funksionale që rezultojnë nuk do të zhvillohen më tej. Diagnoza Inger doli përpara se ndonjë kockë re të zhvillohej në vertebrën e saj, dhe me ilaçe zhvillimi i sëmundjes është ndaluar për të ardhmen. Çfarë lloj mëngjesi të bën të lumtur? Një tas kos me fruta të freskëta apo një kafe me cigare? Or a coffee and a cigarette. Le të shohim si duket një mëngjes i shishëm dhe i shëndetshëm. Këto janë disa nga përbërësit të një mëngjesit shëndetshëm dhe ushqyes. Një mëngjes i cili shuan urim për disa orë. Gjëja më e rëndësishme është që duhet të ham mëngjes patjetër. Mundësia jonë për të funksionuar fillon aty. Truri ka nevojë për sheqer. Dhe sheqeri merret me anë të ushqimit që konsumojmë dhe nga cilësia e ushqimit që ham. Tek buka tek ushqimet e furnizuara me karbohidrate. Mëngjesi është i rëndësishëm sa po të ngrihemi nga gjumi apo pa kohë pas. Në punë nuk është edhe aq i rëndësishëm. E rëndësishme është të ham diçka që na furnizon me energjinë që na nevojitet. Për shembull, pitet e përshtjella me zarzavate. Si duhet të duket tërheqës, sidomos për fëmijët, por edhe për të rriturit. Ne duam të ham ushqimin që është tërheqës. Nuk kemi një vakt, ka karbohidrate, karbohidrate komplekse që furnizojnë energjinë afatgjatë për kokën dhe mundësinë për të funksionuar. Vezët janë një burim i mirë i proteinave dhe shumë vitaminave. Këto janë gjithashtu të rëndësishme. Për një kohë të gjatë dim që përmes fiziologjisë të ushqyerit, që burimi i parë i kolesterolit vjen nga trupi vet.
Kolesteroli që është në dietën tonë nuk përfitet nga trupi nëse nuk është i nevojshëm. Prandaj për njerëzit e shëndetshëm, vezët nuk janë problem. Ata që janë diagnostikuar me kolesterol të lartë duhet të tregojnë kujdes. Por njerëzit normal mund të shijojnë vezët. Është mjaft e shijshme dhe plot me vitamin B. Janë fantastike edhe për vegetarianët. Pastaj vin zarzavatet, padyshim. Për sistemin ton imunitar, gjingjifili dhuron një dozë energjie për ditën. Ose tërshëra. Shumica prej nesh zakonisht e njohin tërshërën nga fëmijëria. I kemi hedhur qumësht dhe pa çeqer për ta mbështuar. Mund t'i hedhësh edhe fruta. Ose tërshëra, sepse ato janë drithi më i mirë dhe përmbajnë shumë minerale dhe vitamin B1. Atletët e konsumojnë për shumë arsye. Dhe çfarë është e mirë për atletët? Është e mirë edhe për ne. Duke ngrënë tërshër mund të rrim pa ngrënë për 3-4 orë, pa na marruria, sepse kemi ngrënë një ushqim të plot. Keuri, është koha për mëngjes dhe do të shohësh që do të kesh një ditë shumë më të mirë. Kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për sot. Për më shumë informacion për shëndetin, vizitoni faqen tonë në Facebook. Shihemi herën tjetër dhe deri atëherë, le të përpiqemi të qëndrojmë në formë të mirë.